Banka Qendrore Europiane lëvron 530 miliard euro kredi me interesa të ulta për 800 banka në vendet e Bashkimit Europian. Kjo është hera e dytë që kjo bank ofron kredi trevjeçare të lira pas huas 489 miliard euro të muaj dhjetor. Kredi do të synojnë të lehtësojnë krizën e borxheve në Europë dhe të ndihmojnë banka të përmirësojnë likuiditetin. Ndihmat i kanë shërbyer vendeve të tilla si Italia, ndërsa disa banka kanë përdorur bondet për të bler bonde qeveritare. Tregjet europiane duket se kanë mirëpritur njoftimin dhe aksionet bankare janë rritur fuqishëm. Rritjen më të madhe e pati Commerzbank e Gjermanisë me 3.6% e ndjekur nga Deutsche Bank me 1.7%. Në Francë rritjen më të madhe e pati Crédit Agricole me 4.5% e pasuar nga Société Générale me 2.3%. Rritje pësoi edhe moneda e përbashkët euro. Analistët thanë se shuma e parave të huazuara dhe numri bankave që janë përfshirë ishte në përputhje me pritshmëritë. Presidenti Bankës Qendrore Europiane Mario Draghi inkurajoi banka të marrin kredin duke thënë se ky ishte një vendim biznesi, por zyrtarë të tjerë të bankës thanë se sidoqoftë, tregjet nuk duhet të mësohen me operacione të tilla masive shpëtimi nga Banka Qendrore.